قدرن تلفونات الرياضة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. قشن داس هوج نندروار الرستاف نيوف. هوج اكم نصان دو تيانا كمي نصان اكم تليف ني اوز كون يمكم اري قامارتو اكم بوس شميت نا بوس كوشتت تشتيرا نو كدي تشوش نا دينا تشوش كنافنو نير طا اكم بوس بسيني اكم فول بوقتت يم زوبر جدا رمضان شوه edhe Zotin i ka shpërblisëm në haqu jetën, qa që të mirë hoqë që i kam mesni, jem punë, jem i kam kushtet, sim familje kam të ashtive, një po besimin e kam shumë dhe. Yes. Namazën, me thonë drejt, e kumë lomë krejt, që kërë kumë po promë djollin që e ka ngu e zanë, e uqë me si vjetë kështë po falëna, zemë lomë ka këpush për sim. Edhe dhe, qysh me mund, të hoqë, janë i sa petë veqë një vasë me folë, nuk di, lëmovëna, u vjen rënë më të shuë. Nuk muj edhe e shovë vokën që po vjen edhe më zëtë, ama edhe nuk muj edhe nuk muj. A vënë dhe qysh me mujtë të hoqë, dhe që një vakët kisha mujtë me folë, atë knasim mrena që kumë posë kur s'kumë posë kushtë, kur kumë posë të kërëllak që me në kumë përë një dhe të kina kaluë. E qysh me mujtë edhe i hesë qatë jetë, dhe qatë knasit mrena që me të posë. Ju faleminderit, përshëndet. Faleminderit edhe nga ana juaj, motë nderuar. Ky dert i kësaj motre është dert shumë i rënd. Aq është i rënd sa kur ka qenë me kushtet e rënda Allahut ka rënë sesht. Por tani Allahu aq shumë i ka dhuru të mira sa kjo e ka harru Allahu. A kom katë më të malë se njeri ju me harru Allahun këti kufshën falë. A ka gjuna më të malë se njeri ju Allahut mi akthy me të këqia. Vërtet u preka, vërtet u mërzita, atë shumë kemi fillu mi harru të mirat e Zotit. Saq, jemi të duke u knaq me të mirat Allahut, por Allahun jemi duke harru. Atë knaqësi shpirtërore që muslimani e kanë djerë, sa nuk ka pasuni që e zavëncan. Prandaj o vëllazër dhe o i motra, po na vije Ramazani, i ki kohën më të vëllëqme, mi u këthy Zotit, me kërku ndihmën e ti kur shejtanët lidhen edhe e ki obligim me trokitë ndyrët e Allahut ato dyrë që ke harru me i trokit me thirë emrin e Allahut që atë emrë ke harru me thirë por a i ty s'ka harru ti ke braktis emrin e ti, po e nuk e ka braktis mirat e tu e ti ndaj teje, ndaj fëmijëve tu, pra ndaj pëndohu, edhe mos po të shpresë ndaj Zotit tëndë, se Zotit po të pretë, mos e shgenje Zotin tëndë, mos e shgenje me laqet e Zotit tëndë, sepse ato po presin, që me shkru pëndimin e sinqertë, edhe ktheju Zotit, vënoje balin tënë në sejzde dhe thuj Zotit më falë. Mos i thuj Zotit a më falë. Kjo nuk banë me egzistu në fjallorin e muslimonit a më falë. Por thuj o Zot më falë. I komëra pishman edhe u ktheva të ti. Unë e ty të kam harru e ti kur mu nuk më ke harru. Sa i mirë është Allahu për ne. Sa do të jemi na. Vetë Allahu na forzon. Ja Rabbi falna, e udhëzona, e drejtona. Ja Rabbi, nga me katët në larga, mbulona i të këqia tona, udhëzona i prindri ton, udhëzona i motrat dhe vlezri ton. O Allah, mundësona i fëmijëve ton që të rritën me halal, e të rritën me i badet, e mos të harrojnë adhurimin tëndë.
kjo pyetje vërtet më mboni të shëndijem shumë kes për ati disponimi që e pata të mërzit nda se më kujtu në sa e sa njerëz në bot që i kam njoft i kam njoft gjamia i kam njoft gjemati sa të nuk jam pjesë gjemati ton nuk jam pjesë e safi ton nuk jam pjesë e sevapëve tona nuk jam pjesë e Kurani ton nuk jam pjesë e mezhliseve tona o zërë mas në i lako zemra tona pasi që ti në i ke drejtu O Allah, mos në i lako zemra tona pasi që ti në i ke drejtu, mos në bë prekupimin ton kryesor të jetën dhe grumbullimin e pasurisë, jetën e kësaj bote. O Allah, o vëzana, prandaj ty, motër dhe në gjithë vëllezërve, kthehuni se nuk është vonë, kthehuni se Zoti ju pranon, kërkoni falje e Zoti na falë ja Rabbi. Më falni edhe mu se shumë emocionova. Në ndishtë në Facebook, Kandili Ndryquës. YouTube, Kandili Ndryquës.